shi, për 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 Nuk është detyrë e tij, por u kujton këmësorëve të kenë kujdes nga makinat. Banori i zonës qëndron poshtë mbi kalimin të patokut në Milot. Ky burr është më i shqetësuar se ata që çojnë autostradën mes për mes. Po i këshilloj për ditë, ditë për ditë, tipin si për urës, 3-4 kanë dek, 3 veta kanë dek. Punimet nuk kanë përfunduar akoma dhe sinjalistika nuk është plotësuar. Pamje tregojnë banorë të shumë që vërshojnë mes për mes autostradës Fush-Kruj Milot. Duket sikur kanë humbur çdo orientim dhe skenat e frikshme janë kthyer në Qesharake. Ti konkretisht kalove këtu me biçikleti? Po, po ai shollor te na shollor kimi kismet e ftim në një ditë ose për zotën vështirë ose për zotën. Po këtu ka dhe, ka dhe një mbikalim. Po ajo normalisht ajo, normalisht duhet mbikalimi për zotën. Nga Miloti në Thuman, në njërin krah të autostradës, barierat mbrojtëse mungojnë fare, janë ndjedhur ose dëmtuar. Kjo është niveli i shqiptarëve që nuk dinë kodin rrugor, do ta dinë gjithë. Që nga duke fillon nga klasa e parë, e dinë moshat e rritura. Policia ka shtuar patrullat për të minimizuar aksidentet, por rezultatet janë negative. Numri i aksidenteve është shtuar dhe banorët vazhdojnë të vrapojnë para makinave.